shëshirë në lëvizit e të kujtonde dhe më përcolli në mënyrë më të mirë e jetës e sot me Atëherë, kjo shfaqje që quhet Tirana My Little, ka patur një tur në për Shqipëri, duke filluar nga Tirana në Korçë dhe sot jemi në Gjirokastër. Më duhet të them që mbështetja që kemi patur këtu në Gjirokastër e them personalisht ka qenë më e veçantë nga të gjitha, sepse kemi gjetur shumë njerëz dashamirës. Na kanë ndihmuar duke filluar që nga teknika e teatrit, ishin shumë të gjithshëm për çdo gjë që na është nevojitur, e deri te kryetari i bashkisë sigurisht që realizoi këtë shfaqje sot këtu. Gjithashtu dhe publiku shumë interesuar me pyetje, me impresione, me Eduard Tërkitje pa tjetër. Mendojnë se këtë lloj baleti e të rrisë spektatorin në sakorë shumë dhe ajtë më dhe për të rrinë? Mendoj që po, sepse vetë baza e këse shfaqje është valja popullore, shqiptare, valja kuksit, e si edhe një mënyrë pak sa më moderne, të gjithë e njojmë, të gjithë dim të akërcejmë, dhe mendoj që të gjithë e gjenë vete në këtë temë, sidomos ata që jetojnë në Tiranë. Sono molto felice di essere qui ad Argirocastro perché Argirocastro è una città importante da un punto di vista culturale, patrimonio dell'UNESCO e stasera abbiamo avuto un pubblico bellissimo, caloroso e attento e capace di cogliere quella che è l'anima dello spettacolo, quindi sono veramente felice di essere qui ad Argirocastro, grazie. Mi auguro di tornare assolutamente sia per portare un'altra creazione che perché no anche collaborare con le istituzioni locali per una collaborazione nuova che possa portare ancora uno scambio tra i nostri paesi. Quindi grazie. Atëherë për sa i përket çfaqjes së sotme është një çfaqje bashkëpunim midis disa institucioneve. Është do të thoja kompania private e cila ka këta balerinat, Ministri e Kulturës, Bashkia Gjirokastër dhe Institutit Italian i Kulturës, i cilin mbështeti gjithë aktivitetin e pregatitjen në përmjet prezencës dy koreografëve italian. Këta janë aktivitete në vazhën e disa aktivitete që janë organizuar në Gjirokastër, falë bashkëpunimit me disë institucioneve diplomatike, konsulore dhe atyre kulturore dhe bashkisë Gjirokastrës, në funksion të rjetëzimit ose të bashkëpunimit kulturor që kemi prej vitesh midis bashkisë dhe institucioneve italiane.